Mirë mbrëma të nderuar miqë të emisionit Progres. Kam kënaqësinë që po takohemi edhe sonte ashtu sikur çdo thejnte tjetër. Fillimisht dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët e mundsojnë realizimin e këtij emisioni, janë Promoplast dhe Intergraf. Sonte kam kënaqësinë që kam të ftuar Kenan Gashi, udhëheqës i organizatës Avonet. Mirëseardhë zotri Gashi, shumë kënaqësi. Faleminderit shumë për ftesën, edhe nderasht me qenë në pjesën apo në emisionin tuaj. Së fundmi jeni bërë lajmë për shkak të një kërcënimi që keni marrë prej një kompanije ose prej disa personave ose prej një personi ju e dini dhe na sqaroni tashmë konkretisht për çka bëhet fjalë. E kemi parë në postimet juajat, po edhe në intervista kështu të shumta dhe në deklaratat që ju i keni lëshuar ku pas kohe për një kërcënim që e keni marrë dhe si duket është një kërcënim më serios se ndoshta hirat e tjera çka kemi pas rast të shohim kundrejt një personit të caktuar. Për çka bëhet fjalë? Që e sa një faleminderit shumë. Vetë kërcënimi i natyres të tillë e ka paraqitë societetin dhe e ka mbuluar edhe mediat, me të cilën e kam pa shumë të arsyeshme që të jetë as shumë prezant në mediumet, jo vetëm lokale, por edhe ato qendrore. E para, bëhet fjalë për një person me të cilën është i lidhë kur e këpot hulumtimet e tuna dhe monitorimi i proceseve brenda institucionit të komunës Ferizajt me një prej kompanive me të cilën ne me vitet e tëra apo me mujt e tëra jemi duke kontestuar një vendim të lezë nërtimore që ka të bëjnë në rrugën Gëzim Sajti. Duke mos e preashtuar asë një herë në asë një rast mundësin që ne kemi pas kërcënime të vazhdueshme për muajt e tëra, apo them mbi 2 vite, ne kemi parë të arsyeshme që të vazhdojmë me një hulum të dhe monitorim më detaj. Për fat të keq, në prezencën e policisë dhe në prezencën e video apo kamerave të institucionit, ai më kërcënon duke më thënë që do të vrasë e do të mbës e do të shkatroj familjen. Ne e kim pas edhe kërcënime tilla të ti, edhe të antarëve të kësaj familje, mënyrë të nxoke, por kjo është provë argumente dhe dëshmi që para shumë elementeve që argumentojnë dhe sillin faktin na ka bërë. Çka më e keqe që para policisë ka tentuar të më sulmoj për një çështje me të cilën për një gjë që me të cilën unë jam von shumë i papërgatitur dhe fatkeqësisht kjo ka ndodhur para një institucioni të spitalit, këtë spitalit Rajnal të Ferizajt në oborrin siç nifet në obor pranë oborrit të spitalit, para hyrjes së spitalit. Është tmerruese kur ne në vazhdimsi kërcënohemi nga këta kjo kategori, nga këta individet me të cilën fatkeqësisht në Ferizaj nuk kemi pasur mbrojtje, edhe pse sistemi prokurial i Kosovës ka vendosur dhunën familjes dhe kërcënimit kanuese si prioritet, por një çështje të tillë Ferizaj nuk e trajton. Unë kam thënë për përsëris, në Ferizaj duhet të vritesh për të marrë masa ndaj një kërcënuesit, një personi që krijon në kërcënime edhe kanuese dhe kja fatkeqësisht është duke ndodhur në vazhdimsi. Jo, nuk është hera por ne që kemi hop rastë për të tilla, disa prej tyre janë hop, disa prej tyre mos them shumica ndërmusa as nuk i kanë diskutuar, as trajtuar atë policë në vendin e ngjarjes. Neve në pranësyve të policëve na kanë kërcënuar vazhdimsi kjo familje apo son këto disa antar të familjes të tillë, por çka është shumë më shqetësuese që ne si policë edhe gazetarët edhe antar të shoqërisë civile kur bëjnë me hulumtimin e interes të përgjithshëm kemi kërcënime të vazhdueshme dhe kjo sjell edhe argumenton se sa është e rrezikshme të punohet sidomos në shoqëri civile në komunën e Ferizajt e në veçanti kur ka të bëjë me dyshime, me keq përdorime, me dilema, me të cilën aty ne ju futet apo kanë dyshime të theksume kur ka të bëjë si Avonet, kur ka të bëjë drejt përdorimit me keq përdorimin e tyres edhe dyshimin e korrupsion. Na tregoni pak për këtë hulumtim që po e përmendje, ne jemi edhe dëshmitar, kemi përcjell shumë herë protestat që janë bërë prej banorëve të asaj lagje, mandej iniciativat të juaja për me çu përpara këtë procesin e hulumtimit. Ku është krejt thelbi i kësaj bisede? Komuna Ferizajt nga viti 2017 deri më tani nxjerr vendime ndërtimore me kushte ndërtimore me PZK ligj ndërtimit. Për fat të keq, ligji i planifikimit hapësinore e përcakton edhe definon më qartë sepse
institucionet e kanë për obligim të hartojnë dokumentat përkohëse. Komuna Felizojt ka posur dhe ka planë rrugulluese urbane, por në ato zonë kur s'ka planë rrugulluese urbane do të ndihmë horta zonale. Fatmirësisht në atë rajon ku është të diskutu, ka plan rregulluese urbane, që me ligjin e planifikimit të absinor, thuhet nuk mund, sepse Komuna Felizojt i konteston, thot nuk ka plan rregulluese urbane, se thot janë shoqëzuar me në nxjerrjen e aprovimin e PZK-s. Në fakt, ne kemi një interpretim që nxjerrën shluar nga sekretari i Ministrisë Mjedisit, që ka thonë që çdo dokument duhet të harmonizohet dhe nxjerrët në harmoni me dokumentat që janë në fuqi. Domthonë duhet mund nxjerrni dokument, pastaj automatikisht ajo shoqëzon një dokument të tjetër që ka qenë në VM ose që kanë të zbatuar. Këtë rast plan rregullues urbane aja zon ka, u dëshmi nxjerr horta zonale por më shoqëzu plan rregullues urbane edhe horta zonale. Komuna Felizojt duke e u luajtur me leq, e duke shkel ligjin e planifikimit arsenore, pin nga 2017 kanë nxjerr në këtë formë, me PZK edhe me lejnë ndërtimit. Ligji planifikimit absinor thotë kushtë ndërtimur nuk mund të shlohen me PZK. E ka definu këtë ligje dhe ka specifikume në detaje. Për fatë kesh, ne kemi e rastin tjilë. Qëka ka ndodhë? Ne dy vendimet lejnë ndërtimore, njërën të parën që kemi kontestu dhe kemi bërë performanca e protestat të ndryshme, bashkë me ato banorët, është të shfuqizu nga drejtori aktual. Pasta ky drejtar, e kanë nxjerr një akt e kanë nxjerr një vendim duke shuar lejen ndërtimore në kundërshtim prapë me ligjin e planifikimit të aksionor, duke mos i trajtuar lënd ankesat, kërkesat edhe të banorëve pa tavonitit, edhe duke bërë heshtje administrative. Heshtja administrative e drejtorit ne kemi vlerësuar dhe vlerësojmë që janë të një përgjësie që e kalon atë aspektin administrativ, edhe ne jemi duke trajtuar lëndët që kemi duke drejtuar edhe në prokurorinë të shtetit, sepse ka kesh përdor detyrën dhe pozitën zyrtare, dhe natyrisht ka dëmtuar personat me të cilët janë në atë pjesë, në atë lojë, domthonë duke i degraduar prëndësinë e tyre, duke i penguar, duke i rrezikuar edhe jetën e tyre. Ai objekt nuk i plëcon kushtet ndërtimore, ju mund t'i vreni me sy, është buzë rrugës, është ofër, tepër ofër parcelave të koqive, nuk i ka plëcu një të dytën të pronës me të cilën duhet larguhet distanca, apo pjesa me të cilën e ka, hapsira gjelbruse, të kalimi i objektit me të cilën parashitë se sa duhet me qenë harmoni me uzimin e ndërtimit për norma teknike e shumë të tjera. Edhe çka më e keqja se s'e kanë marrë në përbaz ankesat e qytetarëve. Ju e dini shumë mirë që në rrugën Zana Lajdini kemi një objekt kur inspektoriati ka ndërhyrë për shkak që janë çuar banorët. Në një rrugë tjetër Gzim Said është nuk janë çuar të gjithë banorët, më shumë se sa në këtë rrugë dhe nuk e ka përdorur komuna një standard të barabartë duke i trajtuar në mënyrë të barabartë të qytetarët e komunës së Felizojt. Në një anë e ndalën një punim, në një anë me të cilën organizojnë dhe gjithë mjetet juridike e shfrytëzojnë. Ne kemi bërë padi në shkollën, në gjykatën themelore të Felizojt, në aspekt civil, ka nxjerrë një akt vendim që s'është kompetencë, është për çështje administrative, domthonë në aspektin në një shkollë tjetër, në një institucion tjetër, dhe ne kemi dërguar në shkollën apo në gjykatën përkohëse, dhe aty është marrë një akt vendim të formës të shkollës së parë, ku ka shtyë ekzekutimin e lejes ndërtimore, apeli ka nxjerrë. Tash në Supremi ja ka këthy një rivendose për disa qështje, besaj që shkolla por do të nxjerrë një akt vendim, e pastaj besaj që shumë shpejti do të ketë një natyrë tjetër. Ne jemi shumë të shqetësuar që institucioni komunës nuk ka marrë parasysh asë një herë të vetëmen, asë kërkesat e qytetarëve, asë ankesat e qytetarëve, po lemo asë të avoniti me të cilën ka sjellë dhe ka argumentuar, ka sjellë prova e argumente edhe të nivelit qendror që ki marrë interpretime, po edhe të nivelit përgjegjës të institucioneve. Ne jemi të shqetësuar me rolin edhe përgjegjësitë që institucioni ushtron ndaj qytetarëve, në këtë rast edhe ndaj llogaridhënies së transparencës së tyre dhe përgjegjësinë në vendimarrje, dhe besoj që kjo do të jetë një prej natyrave që do të sjellë një precedent në vend me të cilën si institucion ka shkelur jo vetëm ligjin
por ka shkelje drejtat elementore të qytetarëve të Republikës Kosovës në ne veçanti të asoj logje. Pas kësaj do të jetë fundi, do të thotë pas këtij kërcënime që ju e keni marrë, keni pas ndonjë përgjigje prej komunës, ndonjë reagim ose edhe prej institucioneve tjera nëse ju prej komunës? Ne fatkeqësisht institucioni i komunës dhe asnjë zyrtar i komunës nuk na ka kontaktuar për të ditur apo për të marrë informacione rreth kërcënimit. Ne vetë kemi iniciuar rastin për shkak që vetë policia nuk ka arrestuar në vendin e ngjarjes. Ne kemi thirrni në ndyshin dhe kemi njoftuar dhe kemi shkuar në stacion. Pas 2 orë, afër 2 orë jemi intervistuar dhe pas 12 orë prapë na intervistuar nga një zyrtar, nga një jetues i stacionit policor, edhe pas në ora 8 mbrëmje prapë një intervistë, domthonë për një rast kemi intervistuar 2-3 herë. Ne kemi insistuar vazhdimisht të kontaktojmë me prokurorin e rastit, ku prokurori shpesh nuk i ka hapur telefonin dhe për fat të keq prokurori ne konsiderojmë që prokurori nuk ka treguar fort efikasitet dhe fleksibilitet në rast, duke mos marrë veprime konkrete rreth konsumsit. Praktika tregojnë që rastet e tilla edhe më të leta se sa ky që ka ndodhur në Ferizaj që mua ka bërë personalisht mua, kanë arrestuar prokuritë e regionit tjera. Kurse Ferizaj ju, për fat të keq, edhe që është për të shqetësuar jashtëzakonisht, sepse pjep natyrë edhe një farë guximi e besimi këtyre kërcënuesve që të zhvillojnë edhe aktivitete apo të kërcënojnë shumë të tjera. Mund të jetë kjo një arsye pse në Ferizaj është shumë pak a shumë kjo puna e shoqërive civile. Aktivisht avoneti merret me këtë çështje, nuk ka organizatë tjetër që merret me të njëjtat procese siç merreni ju. Ne dim që Ferizaj ka pas dhe ka përcjell me qindra gjenerata që kanë qenë pjesë e shoqërisë civile. Kjo është njëra prej elementeve që antarët e shoqërisë civile, duke parë rolin, fuqinë e njerëzve në Ferizaj, janë larguar nga aktiviteti i shoqërisë civile dhe këto organizata kanë larguar edhe aktivitetin në këtë region, më thonë, në këtë komunë. Për fat të keq, është njëra prej elementeve që mund të jetë organizata që kanë ishtë. Për fatë të mire, avonetin qëndran dhe mbetet më mirë se sa shumë herë më herët se sa ka mujtë të qenë. Ne edhim që avoneti funksionon në regionin e Ferizaj dhe me selin e Ferizaj dhe besoj që do tjetë me këtë potencial. Ky element i mosveprimit të institucioneve të regën përgjësien e qytetarëve, këtë rast zyrtarëve ndaj atyre të cilët kontribuojnë në mënyrë direkte. Për mua mbetet shqetësuese që jo vetëm ne si avonet, po besoj edhe për gazetarët, ka pas raste të tilla që janë kërcënuar në format të tilla apo të lehta apo më të rënda, por ne dimi që parasysh të kenë duhet të dihet sepse natyra e një gazetarit, e një antarit të shoqërisë civile është në domenin e përgjegjësisë publike, jo individuale. Se ne asë një nuk kemi të bëjnë me gjëra që jemi të fshirë direkt apo indirekt në një rol të tillë. Kjo tregon që edhe është përgjegjësi direkte që institucionet publike, këta është policia dhe prokuroria, të mbrojnë çdo gazetar, çdo antar të shoqërisë civile, sepse nuk ka diçka të bëjë me çështje individuale, e lejmë të flasim për atë që është publike në rol vullnetar më shumë se sa ata që është i obliguar dhe përgjegjësi. Obligim detyrë që mund të rënë nga detyra ligjore. Kja që ne e trajtojmë, pe trajtojmë, është e pomshme në anën publike se si roli jonë mund t'jetë shumë i rëndësishëm se sa nga njerë me ndodhë nga institucionet e rendit dhe desisë. Krisht, për këtë deshta t'lidhem se nuk ka informacion për rolin e sakt medias edhe shoqërisë civile apo ndoshta bëhen kinëse nuk po din pse është kjo gjendje, do të thotë edhe me kërcënime ndaj gazetarëve edhe ndaj shoqërisë civile. Unë shtoj ka një pyetje nga njerëz në rrethin shtun shoqëror, besoj që edhe me juve na kanë me diskutu, kur është ftu mënyrë ndoshta si forum e po, ti thiri gazetarët edhe antarët e shoqërisë civile, pe morë duke filluar nga një mekanizëm i rendit, i drejtësisë edhe prokurorisë, ndjekjes. Nuk moj më ben, kur janë thirë gazetarët dhe organizatorët e qeveritarët për të full
për gjendjen, sigurinë edhe për ndonjë fakt të padukurie. Unë nuk mboj me. Zakonisht këtu tash po bëhen prej organizatave qeveritare ose po për institucioneve asnjë. Po për institucioneve jo. Nuk kemi po ndonjë takim të përbashkët apo veç e veç për të diskutuar ndonjë problematikë, për një çështje apo për të nxjerrë ndonjë çështje që shumë e rëndësishme për të trajtuar. Nuk mbohet mben një veprim i tillë. Dhe kjo tregon se sa janë të përgjithshëm dhe kanë vullnet me bashkëpunu me dy këto segmente që janë mediumet dhe organizatet jo qeveritore. Ne jemi bashkëpunëtor, ne mund të jemi bashkëpunëtor për të nxjerrur edhe holkën dhe individin apo rrethona me të cilën kemi informacion, sepse ne jemi nga komuniteti, vim nga komuniteti, jemi pjesë mekanizmi shoqëror që mund të luajë një rol shumë të rëndësishëm se sa vetë institucioni me të cilën ata janë përgjithësisht obligues me rand me ligj dhe kushtetutë. Kështu që kjo tregon far përgjësie mund të kjen ata në raport me neve. Domthonë, ata, pos që nuk kanë pak një ori elementore për rullet të tuna, ata shpesherë nuk janë të vetëdijshëm çfarë roli luajmë ne në vendin tonë, në regjionin apo në komunën tonë. Ne ngrihemi gjëra dhe stota shumë më shumë se sa vetë ato institucione me të cilën bëjmë. Ne bëjmë parandalime të natyrës të ndryshme kur ka të bëjë me veprimet që mund të rrezikohet jeta e qytetarit, shëndeti e shumë shumë të tjerë. Domthonë mua asnjëherë, ndonjëherë, ndonjë prokuror, ndonjë polic apo ndonjë qytetar nuk ka pyetur a ka nevojë për një mbështetje apo mund të kenë përkroje për një element faktik me të cilën duhet të jenë i lidhur dhe për me sigurinë time, me familjen time, me stafin tim e shumë të tjerë. Duke u bazu pak edhe në këtë rastet fundbet, po edhe ndoshta se ju jeni aktiv në shoqëri civile ka herë, ka vite prej kur jeni angazhu, nëse i krahasojmë pak, a mund të themi se është e vështirë me u merr me shoqëri civile? A ka ndryshu qendja? E para, sepse është një emocionale kjo të flasësh, e para nuk mund të mirët kushdo me shoqëri civile, sepse është punë altruizmi. Sepse më shumë jep se sa merr, edhe ju e keni vërejnë që çdo antar i shoqërisë civile që janë antarë shoqërisë civile që punojnë e dojnë këtë punë, materialisht që ndonjë shumë keq, edhe fatkesisht nuk kanë një stabilitet qëtësor, shpirtëror, për shkak që janë të lidhur me emocionet edhe me punën me të cilën e kanë bënë e bojnë e vazhdimësi. Sukur që janë antarë të shoqërisë civile, ashtu janë edhe gazetarët, sepse kjo lidhet emocionalisht me punën me të cilën ushtrojnë. Po një bules me të cilën mund të paguam me kryu këtë shërbim në një aktivitet ose me një kompani publike ose private, unë më shumë, më them 80% do të kem pagën shumë më të mirë dhe të ardhmen më të mira edhe qëtësien më të mirë shpirtërore në raport me punë që bënë. Jo që është vështirë, po aktualisht është shumë vështirë me gjithë ndë një qytetar mi angazhu në organizatë e qeveritore, për shkak që edhe natyra e rrezikshmërisë, por edhe punës me të cilën bëjnë organizatë e qeveritore. E lemo mos mbështitje e tyre. Vrejnë në Ferizaj që numri i aktiviteteve në natyrën e shoqërisë civile në përgjithësi është rëmje e madhe drastike, e mos losin në fushën e monitorimit dhe hulumtimit, avokem dhe lobem, kjo është domthonë vetëm rëmje ditë pas dite, jo vetëm në Ferizaj, por në tërë Republikën e Kosovës, kjo tregon mos mbështetjen, mos përkrojen edhe mos mbrojtjen e kësaj kategorie, këtina komunitetit që për fat të keq ne kemi pasur dhe kemi mbrojtur onën publike dhe interesin publik, por ne kemi mbushur disa vite, ne mund të shkojmë me lëvizim, kemi përgjësin, ndoshta kemi obligime, shëndetin, na nuk mund të jemi gjithëherë heroj të qyteteve dhe të problematikave, por besoj që nesra mund të jemi më të rrezikuar për këtyne bonda, për që ashtu, për këtyne grupeve që kanë interese të caktuara, edhe mund të rrezikojmë. Kërcënimet që vijnë edhe zyrtarisht nga këto grupe janë të format të ndryshme, duke filluar për kallëzime penale që bëjnë, mënyrë jashtëzakonisht të rrashme në institucioneve, përgatitjen e shantazhave, kërcënimeve, skenareve janë të rrezikshme. Ne unë jam i kufizuar ku ta parkoj kjerën për shkak që mund të më mundojnë diçka,
mund të përgatitet një skenar, edhe vazhdimsi jam duke reaguar publikisht edhe duke informuar institucionet që kështu janë të përgatitit, sepse vinë nga njerë informatat, nxjerrmi informatat edhe nga grupet, nga këto grupet interesit, që shpeshherë dëshirojnë të nashtinë lojra të ndryshme ndytura, që për fat të keqë ne jemi shumë të kujdesshëm në këtë dukuri, në këtë veprime, që i kemi ruajtur dhe mbesmi gjithëherë në vazhdimsi. Ne unë nuk guxoj të parkoj kërën kuda, nuk guxoj të pasaj automjetin në gjitha autolarje. Ku e di që ka vendus një person individ në automjet, po mund të vi dikush, e lemo të flasmi të parkojmë kërën dikuna të japë qelë, dhe me thonë që të lutëm. Këtu janë rrezike që na kërcënojnë edhe jo vetëm në pjesë periudha të kohës, po për çdo ditë kemi format të tillë. Si që në rëna vëniti me kapacitet? Aktualisht jemi shumë mirë, kemi një numër të stafit, që jemi e ka gjanë të përgatitur dhe them drejtën kemi një ekip të mrekullueshëm, profesional. Mos them është njërë prej organizatave që me shiku me kapacitete, jemi ka gjanë në rendin prej rendeve të para, do mund, prej organizatave që llogaritë me nivelin qendror, me njohuri, me kapacitete, me provoje, dhe të njëjtë kohë jemi specializuar në disa prej fushave që ndoshta jo vetëm me organizatorit qeveritare, po edhe me institucionet të Republikës Kosovës mund të shtyjmë për ngora, për konkurencë, edhe për kapacitete me të cilën shpesher edhe ndoj mendime dhe provoja që kemi. A është e vështirë kështu me pas disa fushat cilat ju e adresoni avokimet e ndryshme? Po, shambo në e kemi prokurimi publik që njëra prej fusha me të cilën e mirëm, është fusha rrezikshme, sepse ka të bojnë me mjetët financiare. E dyta është shumë rrezikshme që përfshin persona me ndikim të madhë edhe në nivel të procesën për edhe në nivel të institucioneve. Kjo duhet me posë shumë kujdes. Ne jemi shumë të pasër edhe për punën, edhe për aktivitetin e imazhit dhe integritetin që kemi, sepse për të ushtruar një aktivitet të tillë, për të vepruar në një fushë të tillë, është kohë që duhet të jesh i pastërt, me një imazh shumë të mirë, me një karakter të fortë, e një besueshmëri të mirë në vetvete dhe në staf, po dhe duhet me pas një farë guximi me të cilën nuk duhet të frigojnë ndaj aty në individet që shkelin. Sepse këtë vend kemi shumë kërcënues me të cilën mund të qisin lajfitje edhe mund të vënë lajfitje, po njëri kohë të provojnë se sa i guxim shumë edhe sa i kom gëllës në procese. Zotri Bashi, ju duhet i falenderoj shumë që ishte sonte në Progres. Nëse keni diçka tjetër për me shtu, ndjehuni i lirë. Absolut, unë e kërkoj për qytetarët të Republikës Kosovës që t'jenë më të guximshëm për të vepruar edhe për të shfaqur paknaqësitë e tyre dhe për të raportuar për të keqen që shohin e që ndëgjojnë e në fakt për t'i prezantuar nëse s'kanë ku për t'i adresuar ato apo zbesojnë tek institucionet, mund t'i adresojnë tek ne dhe ne e sigurojmë për dy gjëra që mbojmë konfidencialitetin e informatës dhe e trajtojmë në mënyrë profesionale më serioze. Faleminderit shumë edhe njëherë që ishit sonte në Progres. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Shikues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Ju lutem takim të ardhshme, natën e mirë.